Kaluar ditën e sotme dhe ministri i Brendshëm Sandor Leshaj pas protestës së dhunshme të opozitës, ai është shprehur se policia ka dhënë shembull digniteti në krye të detyrës pasi ka reaguar me trimëri përballë njerëzve, të cilët kanë vrarë njerëz për mbrojtjen e gardheve të tyre. Janë marrë masa për të shoqëruar edhe të arrestuarit persona të cilët kanë konsumuar vepra të ndryshme penale, është shprehur ndër të tjera ai. Mbara që edhe unë edhe ju t'i kushtoshim jetës tonë familjare, të kishim jo 2 orë për familje dhe për gjëra tona të përditshme, por që nga thënë që dhe të djelen duhet të dalim për të folur, për diskutuar dhe për të njoftuar disa gjëra që nuk i përkasin normales. Mbron Tirana, por dhe Shqipëria përjetoj për të 9-ën herë një ngjarje të pazakontë, një protestë të dhunshme, të paligjshme dhe të rrezikshme. Ndoshta protesta kësaj here pati disa të reja, së pari ajo ishte një devijim i rëndë nga ligji, pati shumë më pak pjesëmarrës, gjë që përbën një lajm pozitiv, për arsye se tregon që shqiptarët për ditën më tepër po kuptojnë se çfarë duhet bëjnë dhe pas kujt duhet të shkojnë dhe pas kujt nuk duhet të rendin. Por ajo pati shumë më tepër dhunë. Dhe kjo është një lajm i keq, është një shenjë që tregon dëshpërimin e organizatorëve të kësaj proteste. Stretja jo pati shumë më tepër maska, një që e bën atë protest më të rrezikshme dhe që sollën produkt më të keq, pra më shumë dhunë. Nga ana tjetër, protesta e mbrojtshme u zhvendos në mënyrë të pabesë, të nxarë, nga vendi ku ishte kërkuar nga organizatorët e saj, pra para kryeministrisë vendit, drejt parlamentit që ishte i boshatisur, pra drejt sedisë së sallës plenare të parlamentit, duke krijuar pasoje të rënda, duke përfshirë qytetarë të pa lidhur me protestën, duke sjellë dëme edhe për biznese, për mjete edhe për sende të tjera. Nga ana e organizatorëve, si për herë, por veçanërisht kësaj radhe, nuk ishin marrë asnjë mas në bazë të ligjit për sigurinë e saj, nuk ishte shpenzuar asnjë burim njerëzor apo material për të garantuar që protesta të zhvillohej brenda kornizës ligjore, brenda hullisë normalitetit dhe ligjit. Përkundrazi, u pa qartë se nga organizatorët në vend të marrjes së masave për sigurinë e protestës, ishin marrë masa për të hartuar plane sulmi, për të angazhuar grupe sulmi dhe për të përdorur dhunë të mirëfillt kundër institucioneve kushtetuese e kundër forcave të rendit publik. Gjithashtu gjatë protestës u konsumuan thirrje të hapura antikushtetuese, për kryengritje, për revolucion, për dhunë, thirrje të cilat e shoqërojnë këtë vend për fat keq prej dekadash, por që ditët e fundit po intensifikohen, ndonëse nga grupe për herë e më të vogla njerëzish.